I pritet një muaj e për të derdhen edhe djers, por zyrtarët publik kanë mbetur pa paga të paktën deri ditën e nesërme për shkak të skadimit të mandatit të ushtruesit të detyrës së drejtorit të përgjithshëm të Thesarit. I gjithë ky kaos në administratë ka ndodhur siç thuhet për shkak të skadimit pra të mandatit edhe të ushtruesit të detyrës së drejtorit të përgjithshëm të Thesarit ku pa nënshkrimin e tij pra nuk mund të bëhet asnjë dalje paras publike nga llogaria e shtetit. Institucionet ishin në pritje të një opinioni të Ministrisë së Punëve të Brendshme, e cila është përgjegjëse për funksionimin e administratës shtetërore. Reagimet të shumë të ka pasur gjatë pasdites së sotme, pasi që pra zyrtarët shtetërore kanë kuptuar